Laurent Blanc mund mos jetë më trajneri i skuadrës kombëtare të Francës. Marrëdhëniet e vështira që ekzistojnë prej disa muajsh mes teknikut të gjelave dhe presidentit të Federatës Franceze të Futbollit duket se kanë shkuar në pikën kritike, çka mund të përkthehet ndryshe në një divorc të afërt mes palëve, edhe pse mbetet për të parë nëse Blanc do të drejtojë Francën Europian apo do të largohet që tani. Mediat franceze bojnë me dije se shkak fillestar i prishjes së marrëdhënieve mes Federatës Franceze të Futbollit dhe teknikut Blanc ka qenë ulja e shpenzimeve për stafin mbështetës të Blanc tek gjelat, ndërsa përplasja e dytë e madhe që mesa duket ka shkaktuar krisjen mes Blanc dhe kreut të Federatës Noël Legrët lidhet me kontratën e Laurent Blanc tek gjelat. Trajneri i njohur i mbaron kontrata me kombëtaren në fund të qershorit, kur afërsisht mbaron edhe kampionati evropian, dhe vet Blanc dëshironte që ta rinovonte kontratën përpara fillimit të këtij kompeticioni, ndërsa kreu i Federatës do dëshironte të shitë rezultatin që do të arrijej në këtë kampionat evropian, por të vendosur më pas në lidhje me rinovimin. Laurent Blanc shihet si një kandidat potencial për të marrë drejtimin e Interit, pasi është i pëlqyer i presidentit Moratti, ndërsa nga Anglia vin lajme në lidhje me një interesim të mundshëm të Manchester United, që Blanc të jetë zëvendësuesi Ferguson. Sa ka që ëndra e Federatës Franceze është që në vend të Laurent Blanc tek gjela të marrë Arsène Wenger.